politikë. Kaltrin se ke po paraqitjen e Shqipërisë në këto tri ndeshje për dallim besoj nga profesori Bekim Isufi. Po, normalisht intensiteti edhe niveli që luhet në kampionatë evropian është krejt ndryshe se ai që luhet para se më kualifiku. Edhe Shqipëria u cilësu që ka qenë grupin e vdekjes edhe ka qenë një grup mjaft i vështirë edhe mjaft i vështirë për më kalu. Po. Edhe lojt i ka pos kogjat vështira dhe kur hynë në kësi ndeshje si për shambull me Italinë, intensiteti është më i lartë edhe derisa të mësohen lojtarët me çat nivelin e garave ose me çat nivelin e lojve. Edhe normal, mua më ka pëlqyer paraqitja edhe mua me Spanjën. Pavarësisht se Spanja e ka përvojën më të madhe. Ai na tregu frikat sakt në Spanjës. Jo, nuk jena tregu se na kena sulmu, edhe sidomos minutat e fundit kena sulmu ma shumë se lojt e kalume, po në këtë nivel përvoja e bënd vetën, shpesherë mujna me marrë gol me një meter ose vendosje një meter ma mbropa, një meter ma para, edhe për atë arsye përvoja e bënd vetën edhe detajet e vendosin lojen. Mosar Alreksin e një grup të tillë, Shqipëria e ka shënu 3 gola. Po, që është tërgëm se jena tërgu frikat sak në Esponjës. Pse e bën të atë pyetje se jo, imete e bësh një kompliment për shkak se e dha një arsye shumë profesionale që ça pritet pikë Altrinjës fal kjo. Jo, futbolista. Jo, s'ka lidhje pse është futbolliste, mundet mos më njoft këtë pjesën e shpjegimit teorik të asaj që ka ndodhur në fushë. Jo, ka ndryshuar sa lidhje ti kushit ke lu futboll te. Ka ndryshuar sa në dhe kushit ke lu futboll te. Ky ja vë po luaj dhe po psoj ta. Çfarë demandimi i luaj në orë gjiza ka ndryshuar sa në sa për shkak të frikave. Çfarë demandimi profesional? Po, demandoj shumë vërtet. Jo, jo. Çfarë bëu? Çfarë bëu sot që kjo trenera ka profesional futbollin, është futbollist më i mirë në Sarro. Ne i kemi qitë papuqet i kemi bo formacionin. Në tabel me shkumës. Tabel me shkumës i kemi marrë dek të penda i kemi qitë. Ka bohë me ka 12 lejtarë të trajnira. Pse u tregum frikacak në Espanjës? Edhe u tregum... Jo, nuk mendoj që u tregum frikacak, mendoj që ka qenë pjesë e strategjisë selektorit me u tregu të përmbajten edhe me prit momentin kur kena me shënu. Ta është qatë ndeshjes mund të ndodhen rrethonat ndryshme, që t'imponojnë edhe ndryshime taktike edhe çdo gjë tjetër. Unë vazhdoj me u kthy atë që ajo që mua më ka dhimbë më shumë ti është ndeshja e dytë me Kroaci. Tash nëse mbetesh me prit kualifikimin ndaj Spanjës, e cila për mendimin tim po tregon lojrat më të mira në kampionat, jo që s'duhet me prit kualifikimin, po mundësit janë tolta. Mm-hmm. Prandaj unë vazhdoj me mendu që ne kemi dështu në ndeshjen me Kroaci. Ndaj Italis? Ndaj Italis, mendoj që Italia ndeshën më të mirë në kampionat e ka pasur ndaj Shqipërisë.